virtutet të shëgjurën komunizëm, ishin virtutet bazuar mbi parullat e Enverogjës, një për gjithë, gjithë për një ta shkruan të aty në mënyrë të sforcuar ndërgjegja komuniste. Ta duam shokun si veten ton, po themi, thoshin, për mos ndodhur aksidente në punë, apo në për zbore, në për shtërvitje ushtarake, etj, etj. Por ishe i bombarduar nga parulla, parulla te, parulla ndeng, vije shkollë, por nuk ishe gjë natyrale, kjo shoqëtia e morali komunist, ishe diçka e presuar, diçka imponuar me forcë nga diktatura, e cila në momentin që u hoq kapaku, shpërthyll, gjithë ta shqiptarë që, mirë po tani, kjo shtypje e veseve që bëri regjimi komunist, sido që tjetë, garantoj, njerëzit varfër, po garantoj një lloj ekuilibri mendor të paktën tek njerëzit. Nuk njive i stresi. Nuk merin njerëzit farmat që i me fjalli ilaçe për të qetësuar në atë kohë. Dhe pse, dhe kjo është paradoksi, sepse ti thua njerëzit të pjesë e sot me mendojnë të njerë, thonë, po, juve keni jetuar në diktaturë, thotë, dhe këta i mendojnë diktaturën, sikur neve në atë kohë, a kjo është e qartë e pjesa e vogël që i vuan të në përburgje, po ata që i vuan në përburgje, nuk mendoj që kishin, ato vojtjet vartë si interpreton vojtjet, po ata kishin atë shoqërinë e tyre që dhe brenda burgu, pas e tjere tjere, do të njëri u dojetoj. Nga pikpamja shpirtërore. Këta tani, kushtë di se sa kini vujtur juve atje me fjallë në atë diktaturën e vërë, si kur ne ishim presuar një sekretarë. Ne, a i regjim, në paksoj bukën fare, në eliminoj veset me forcë. Veset janë ato virtytit të silë qetësim psikologike, qetësim shpirtërore, të silë virtytit. Kur ti zhvillon dashurin, zhvillon dhëmshurin për tjetëri, po themi, zhvillon ndërshmërin, i zhvillon si virtytet brendshme këta. Zhvillon solidaritetin me njëri tjetrin, dashurin për njëri tjetrin, këto virtytet. Në atë kohë, ata i bënë me forcë, po duke i bërë me forcë, si do që tjetë, shtypën veset, i s'mund dozje bigjosë, në atë kohë, se ekziston të bigjosë, i s'mund mere drogë, se ekziston të droga, s'mund të bëje prostitucion, se ekziston të prostitucion, ishin eliminuar. Për këtë nuk, por ishte me regla me parulla, po shëllartë, ishte gjithë me të shkullra parulla. Për në atë, në momentin që hoqëm parulla të dhe radhe, erdi liria amerikane, e përëndimit tani, që tani, në do dajmë nga kurisht gjithë në për rrugë, se që ndonë këta, shifin atë kodarit dhe pandej, thë, është nga kurisht, thë, që bërë njerëzit me vrapë, filmat porno, që që erdhën, se këto në mungonin, prostitucioni shqiptarve ka qënit mërshë në vitet 1995, i edhe më vondëf, apo i mathë, arriti prostitucioni, me thënë mendoni, nuk ka patur moral. Njerëzit i mbajtën veset në gjumë, por veset ekzistoni. Nuk i zhvillum virtyti, nuk është e vërtet, ke i virtyt falso. Ta duëm njëri tjeti, po gjoja, si kërë e dorën, edhe në përfshatë, edhe fshatë, po ma se përbulsjet 2-3 ka qenë fshatë. Gjoja, si kërë e dorën njëri tjeti, po kur vinte puna, edhe në kooperativë, kur punonin, shifnin, a i pas ka mbushur thesin më shumë me misër, pas ka punur i qikë më shumë se sa unë, a i do marri një pikë më shumë se sa unë, se paguqë me pikë njerëzit në atëko. Gjelozia, invidia, nuk u eliminua. Dhe në 90-ën, shpërthujmë veset. Dhe i sa, shqiptarët që ishin këta njerëzit e kështë, se është gjithë falsitet kjo e kërgjë. Një shqiptarët jemi ndryshë nga tjertë, në shqiptarët jemi më të mbyturit me veset. Në brenda nesh. Por, nuk i tregojmë, nuk i shfaqim. Po e kemi e mbajmë brenda, të plakën kërë mbajmë brenda, shumë keqë. Se plaka, pase kërë mbajmë brenda, zhvillohet brenda, pase kërë shpërthejnë. Në të paktën, jashtë është në qikë kontakt me oksigenin, e kujdun, e oksigenohet, aeroset, nëse ne i mbajmë brenda. I mbajmë brenda në njërë falsë, o themi jo, ne i mikështu, jo, thuti, bijozë e shike, jo, unë së do s'ku bijozë, dozin tjërët. Po që ditër ishtë, a italian së do s'më njërë sot s'ka nëzë, që ditër ishtë këtu, bijozë i poze 10% të industrisë, 10% edhe i qënë industrija e loterive. 10% prodhimit vjetor e zë bijozin i tani. E ka kaluar atë të pensioneve. Dhe më thënë, hargjohet më shumë për bijozin,
Se sa për pensionet e njerëzve, ka kaluar në fakt të shëndetit, të sanitar. Ka kaluar pjesa e biçës një vend më të madh se sa taksat për shëndetin që paguajnë njerëzit strukturat sistemi sanitar italian. Dhe po ti pyesh njerëzit, thonë, jo, po unë thotë, s'lasë, thotë, kërë, thotë, noj njerë, thotë, shumë rallë, njën muaj, kështu, thotë. Pa, edhe, shodhe, a i, thotë, shqipë si po losë, e ti, e ti, a i losë, a i losë, bëgjost të rëndë, shumë, e, pa a i, jo ti, e mbajmë brenda, nuk e nëzirim neve, sepse këtë ne edukoj komunizmi, mbaj brenda, plagën, mos janë zirë plagën, se komunizmi këtë, bërë izoloj, dhe izoloj dhe plagë dhe gjithë se cilit. Plagë e gjithë se cilit duhet të infektohet brenda trupit ti. Kur shpërthejmë pasaj, që a bënë në ndritë në shqiptarët të gjithë të moralistë, në zonë gratë e tyre në rrugë prostituta. Shë vërtet kjo. Kjo është një realitet i poshtë shumë, që burrët e tyre gjithë të ndeshëm kanë zirë, kanë bërë prostituta gratë e tyre në për rrugë. Unë njofë me emra, me mbiemra këtu, me ema, me mbjema dhe kam ndimuar, gratë për shumë atyre i kam ndimuar për dokumenta, sepse më ka ardhur keq. E kam parë si viktim, më ka ardhur keq. E kam parë që kam marrë smundje duke ndetur rrugë mes ftohtit, etjera, etjera. Janë gjëra që kanë ndodhur. Jo kanë ndodhur, po kanë ndodhur. Atëhere,